Të dashur shikues, tash ka ardhur koha për me fillu loja. Besoj që jeni knaqsh me muhabetet, me krejt këto dashna me thonë me lafet, po lafet po bjen kështu. Unë u knaqsha pra paske, një kom ku kështu. Me vëmendje. Pasha zotë. Fantastik jeni po. Tash ne kemi kaluar shumë mirë, po tash kjo pjesa e dytë është pak më sfiduese, edhe të nuk kaluam shumë po... mirë. Tash tu. Ta fol për vete. Është tash keni më nxjerr shpatat edhe murri. Mali ai ni gati. Qet. Si gjithmonë. Ai ja keni mësimë fiku a me kon kështu pak më del ku del. Na të natë kodër e nxjetëm. Në atë kodrë, si dihet, deti, që që gjeni punt? Dhe shqanta të nga mungojnë. Edhe më gjuhu e la ditën, këta dhe në regullë është. Që, do tjetë një lojë fantastike, ne ta është po e fillojnë me një herë me lojën e parë. Loja parë është quizi. Në quiz do të kemi disa pyetje shumë të bukura. Edhe pastaj, kush përgjigjet ma shpejt, kush e din përgjigjen realisht, duhet me prej gzilën ma shpejt. Ai që prej gzilën i pari, përgjigjet, përgjigja sa këtu e pik, përgjigja pas akt pik t'i marron për veti. Një mojë. As malë, unë në urë, që aty ju presë. Që që me një herë, përshkojnë atek pjesa e pyetjeve, është të shurim ku i kam pyetjet. E, që të shurim. Rët. A, fantastike, dojla më pyetje, pasham. Okej, pyetjet e më fantastike, mësë më këshërni. E mirë jetë, mësë më këshërni. Se këtu kanë qefë me kopju, pak, nga përgjigjet. E këna mësë për shkollë, së këtë sanuat. Pyetjet janë... Pyetjet janë për Durrësin. A në dini heqë për Durrësin? Shumë pak. Ka dolem në këtë. Dhe të eurë është në zlunë. Kini vëjmë ima shumë. 10, 15, që aty di shka. Për Durrësin, që keni punë me Durrësin? Mirë kjo. One, jo, Durrësi vjetër, Durrësi ri qaqë. Noize, dishtë. Ajë, zotin arrujtë. Mirë, hajde, përshma të pytja e parë. Pytja e parë për Durrësin tëtë. Në bregdetin e gjirit të Durrësit, u vendosë qendra e parë apo limani me emrin Dyrrah. Si pas autorëve antik, këtë qytet u themelua nga dy mbretër me origin i lire. Pyetja për ju është, si quheshin këta dy mbretër? A. Agroni dhe Teuta. B. Gentius dhe Bardylis. C. Dyrrah dhe Epidam. Apo D. Glauku dhe Konstantini i Madh. Dyrrah dhe Epidam. Për atë arsye dhe ka marrë emrin Dyrrah. Durrës. Okej, po se më fillim veç kja i hinti kështu. Mirë, okej, pyetja është e sakt, pikë të shkojmë për Malin. Bravo. Dhe të rukit vetë, më domë. Edhe nga këmina ka mo, s'kene me fitu. A, shumim. Ja, dytë. Vazhdojmë. Qyteti Durrësit është i pasur me arkitektur të jashtë zakonshme. Në këtë qytet, gjenden shumë qendra historike dhe arkeologike. Njëra nga to, një kull që tërheq shumë turist dhe ka mira vizitor. Pyetja për ju është, si e ka emrin kjo kull? A. Kulla e Zenelbejut. B. Kulla Veneciane. C. Kulla e Bajraktarit apo nëndë, kulla e Balshajve. Na ma shpejt, nëmë bë. Nëmë bë, kulla Veneciane, përgjigja është sakt. Mirë, përshme dhe këpytja e tretë. Në Durrës gjendet një ndërtes, shtëpi muzej, që për vlerat e saj arkitekturore është shpalur monument kulture. Dynë nga hapsirat e kësaj ndërtese, janë kushtuar figurës e aktorit të madhë me origin shqiptare për cilin aktore kina fjallën. Misim. Se kështu e për me nëmi, për pak. A. Sandër Prosi. B. Reshat Arbana. C. Ndryshim Gjepa. Apo D. Aleksandër Mojsiu. Aleksandër Mojsiu. Shpejt. Aleksandër Mojsiu. Po na e ditë ma lopër. Regjia ku që kështë të parë. Ty me një për deti. Ganis. Deri më tash. Tash keme më që të zinja. Për gjithë në jo, unë e prejke për ju bë. Ajde për shumaj të pytja kotër. Se jem jakumis me dyshu që edhe... Edhe... Do, fër, me prejke të kontë. Edhe jeta me Emirëm. Emirë, jërë jenë. Jënë, të të pënë preke. Unë e mri prapë, se kom dorë. Dëtë, më safer të me prejke, ju ti. Pyetja katërt, krahas objekteve historike dhe arkeologike, Durrësi ka edhe pasuri ujore. Pyetja për ju është,
cilët nga plazhet e më poshtë me gjendet në Durrës. Sa do një me ditë, gjithë shumë. Hajde, qëto, pra, hajde. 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 O, plazhi i Pasqyrave, B, plazhi Pulbardha, C, plazhi i Kallmit, apo në ndë, plazhi i Borshit. Mali, deti. Në ndë. Deti, pëthu në B. Në ndë. A në ndë, plazhi i Borshit. Përgjigja është pasak. E pasak se Borshi është në Bardhave. Plazhi i Kallmit. O, Kallmit. A, okej, që këtu, ekipi jam jenë të e ditë sakë. E kalzoj, të kalzoj. Po, e ditën edhe para se me të këtë. O, i Kallmit, ta është direk masat e. A bën, a bën, a bën, A këni bo me hilja. Shtu edhe më shpirë që lua petë fitë fësie, nëse... Jo, si një këna pikë, në që në regull jem. Jo, mirë, është prit, prit, ka dalë se këna lojë halo, kuizri, sot, të bërë tash për me një asë, nota. Hajde. Hajde, për shumë tash tek pjesa e kongve. Unë kësha posë qef, jeta edhe e mira, mësë me prejkë zinën, kështu për më të të dhe regjia, kështu që keni kujdes, mësë mi ndihmu shumë ekipeve, për shkak se tash të pjesë janë shumë fantastike. Okej? Ju më një veç kështu nërë veti, në u ljumut që e dini. Okej, edhe hajde. Vësh mësë me folje dhe mësë me ashtu. Hajde, për shkona tek kong, ti ka dhe regullat e kemi rinorin atje mbrapa që e lunë një solo të kësaj kongë, edhe ju, nëse e dini cila kongë është, du të me prekë zilën edhe me u përgjigjë. Okej, nëse nuk e dini heq, unë e i lezoj opcionet, por mundeni me prekë me një herë zilën edhe pa lezunë. Unë përmenoj që Mali kam e fitu se e ka një DJ, edhe një kompozitore. A ti është që është më vim? Nuk pëm do këtë që në... Konkurencë e fotë është. Hajde, nuk e dje, nuk e dje. Hajde. Ta ka për marë në se gjërësani pa janë. Të shojmë rinori me kongën e parë, qka për atë? Po. Ta në këtë botë, për ti sonë të qaj këtë botë. Dere s'na shkën zoni, po e provojmë. Bravo, bravo, bravo. Jo, është tash me hilën, a këni bërë? Jo, se e ka prek ma herët edhe vëqe. Ani ja që zove titullin sa. Unë e muaj edhe me bube. Ani, oke, u budet i ka ma qëtë. Hajde, vazhdojmë. Hajde, shënë të konga e dytë. Se kongë e mirë është. A ma që është e ka fillimin, një që? Po, edhe në mendova që është Roja Maneti. A mundët me vazhdu veç edhe pak? A më këta e mori një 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 një. Sajzezo? Sajzezo është pikë. A më me dite, nuk i nëmrojt pikë, a do me thonë. Vesh bravo, adem, bravo, më në qa shëllucës. Gjithë kërësoria bravo është. A në vitu një bravo. Sa më restë të bërë. Ja këni hush me polën, ta është një... Spadar, ta është që ka dërë. Jo, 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 me erën e dytë s'kohë. Jo, adin që nuk e ditë të tju pra, ju e patët mundësin. Adin qka, a që akënura një album të litës 5. Ta një asullën. Jo, se i dina. Së shumëllëm. Hajde, te konga e tretë. Kënga e tretë, Rinori. Këte huni. Përgjigja është e sakt. Bravo. Malsori, këthehoni, konga, fantastike. Shumë e duke në ryshe. Shumë e duke të konga. Falimderit shumë Ami për... Në këtë loj, rezultatin e kena fantastik, s'pi u kalzë. E regjia, vëmë të të më kalzë, për s'pikom qef, ma mirë me kam pata fundë. Oke, ma të interesantë. Ne tash, po vazhdojmë tek lojt fizike. Shpotat edhe muret. Loja parë fizike, ta është fillon të në këto momente, i kemi dy gotat e thata, jo po dy gotat e mbushura me një thatë, e ahuqa, edhe i kemi përfatësueset e të dy ekipeve të cilët me sy mbyllur, kanë me mbush gotën e thatë me tri raunde, jo me një, me tri, dhe du të me rujtë, dhe të ujë mës me dhirët prej gotës thatë, po gjithashtë dhe të me shpenzu ujë që mës me lonë ma shumë sësa ekipi këndështarë.
Ekipi i parë ka me fillu të vendos jeta, nëse qëllën këtë letrën që e komorë. Me short, hajde. Të bujna se të një pëtë një janë e sënë por, janë e sënë dytë, kjo kështë të jashtë. Jetë qëllë janë cilën. Ka morëm sempre, dje. Qëto? Bravo, se ke qëllu. Filloj, shmarë të ka në shku mollë. E rëndë si kësë nërë, ja. Unë nuk kom fatu. Këne kena përfatë susë për i mollët, hajde mollë. Kemi shqipdona. E bojna meranë. Shqipdona duke me të bëjnë. Asë mujnë atë rria ta? Jo, veç të kemi bojnë. Kemi bëjnë lasu. Ma jem të papës. A mërë shumë një mu mojë. Qa është? Anë në së fëllinë i a jetu po stash? Okej, ama jam të po. Po, për një me... Drangaje. Se shë... Shqipdona është fer. Ja, jam të po, mjenë kajtë se po shlerohet. Bënë bre të jarë një jese e zgjidhëm tani. Që? Se e këpusim, diqysh. Rëtë. Vështë dëshë më më qëtë të avëllina? Po ta në olë i shokë. Jo, dhe së bëshë kur qo. A e këtë njështë tash, a është... Tash nuk jemë të ta, ama dhëtë nësë... Situata e Shqipdonës është për momentin si Bitcoin i para një muje. Merë! Përqysje në konë. Dhe shpak, pret, që të eki tavolinën. Gota... Pret. Për mos me trajt jam të pa, ik, vla, se në shkërt e keni lakë. Më shëllisujt, bro! E po, nëse im shëllisujt... Shëllisujt më rana dhe së shë. Jo, dush me orë qëtu ku jemë në, pret. Kësh ka me imbyllë sytë për juve, blëdin? Shkja është gota e mbushën, a? A gjithë me gjithë gotën të ashtë në... Pre, qëta është falëzë, qëta është divës të jam shenjë dhe sytë edhe blëdinit, blëdin apo shë? Veq me lokalizu gotën ku ashtë. Po bej, po zërë. Me të zitë, a kanë qitë këso për po. Po bej, blëdin. Edhe gojën të kanë qitë, por amenu. No, e fër vetës. A dole? Për një mes, për sheshe. Për një me? Pa dhe nëse shë, ajë së përbojnë. Dhe në qëtë e ki, së të shështë, të avëllinë. Jo, e ka drejtë plek me dorë. Shqipdona, po shëni ma jo? Jo, jëmë të ju në qëllë si se nëse i qëllë i shopë, po sëmë ka ju ma shtrejnë. Okej, mirë, u bo, perfekt, për të besojnë. Nga, a më në me qënë e herë krytë kështë të naltë, për me po, nëse më në me po. Jë të së më shë heshë. Nga, Shqipdona, qëtë e ki gotën e mbushur me ujë, nërsa në mes është gota e thotë. A me largova? Jeste largova, që aja është të bledinit. Kështë ka bledinit. A përshë që së përshë. Okej, qëtë është gota e thotë? Po. Gotën e thotë, që ku të zënë me e majtë me dorë, unë veç të ndihmova për me lokalizu, i një maj edhe bledinit, kështë që ta shqatë gotë i ki me mbushë, rundi i parë fillon tani për ty. Jo, mos e ka pashtur. A jo, a? E qështë përmensha? Përmensha, e furja. Okej, blëdin e pare ka bu mirë. Vazhdojmë blëdin. Qa ta shradhone, duna me... Ti dësh me mbush gotën, për qak, ama që dorë, qëtë e ki gotën e thotë, qëtë është gota e mbushur. E qëta, do të më smuderët gota e mesit, a? Lokalizaj... A do të me prekë që to? Po, lokalizaj e qashtë, dhe që heket është dorën e majtë, mirë. A është... E vendosë apo dërë me kryme që kështë dhe me mbush kalo. Dhe sa nuk derë dhe të është, a? 3 round i ki, vish kujdes. Okej? Hajde, okej. Mire, lame që ka që blodini. E ke dorën e majtë, Shqipdozën. Okej, roundi i dytë. Prej malit u kry, blodin. Moshe. Ta i kanë kalzu. Plësën një këmë kalzu që moj me bohile. Bitcoin e mirë është, stani. Si të rritët Bitcoin e shërat. Aja mëna. Po, ti e stash. Êshtë raundi i fundit, apo? Raundi i fundit. Êshtë e treta. Okej. Shkojmë blodini, raundin e fundit e ki. Dhe i sotit s'kanë me të ndru për qaj. Bravo, perfekt. Mirë. Mëshë. Super. Bravo. Sot shumë. Vesh pak kërujë. A i kena kry? Kryjë, vesh pak se pashazë. Vesh të na muruj. Unë anë me detjel. Ndete, a me hekri? Qështë, që e blëdin që ke bo? Pse? Për të petë shëllu ose bikuin? Më falë. A, dhe me thonë në këmë fitu, a? O. A u! Pikët, shkojnë për malin, blëdin s'ki që me bo, ju me ujt, me detit. Qa, kjo dhe me thonë, bitcoin është mirë. Mirë i kena punë. Ojle, mos ki. Dhe da shë shkojnë, shkojnë me lojnë, shkojnë me lojnë. Thank you.
Bravo. Loja e radhës, dashur zhgues, tash është me gotën e plastikës që duhet me e shtyp përmes balonave. Përfaqësues të ekipeve e kemi nga një balon, secili duhet me e fry balonin, edhe me atë frym duhet me e shty gotën. Normal keni drejt sa dushar me e fry, po ai që e përfundon do thotë e shtyn gotën në këtë pjesë fiton. Do thotë cili fiton. Në asnjësi nuk pranohen pikë nëse anash. Përfundon gota anash. Kështu që ai kena përfaqësues? Hajde afroni, afroni. Mali deti. Unë duve zhurëm për juve. Se ka dhu shpirë luftarak. Gati jena të dytë, që shjene kështu me punt me fry? Mirë, mirë, edhe pse i pim cigaren, po. E shtu, e një atë problema. Jo. Ok, prit, për 3, 2, 1, ojmë. Hajde mi ftaj. Hajde. O të pa nevoj, s'pa nevoj. A dhe me fry me bu kështu, balon. Ok. Kaaak! Në cipjes mora. Dhe di, aj, zote. Bravo. Kemi të gjëmë të kjojnë atë pra më rovë. Shkojnë atë tutje të kjojnë rovë. Okej, loja rovës tash është me kap gotën e cila gjendet në tokë. Të dy kipet do të me luftu, do të më ndëgjumu mas pari që ka për thamë. Unë thamë ka për kokën, ka për dorën, shpinën, barën e të tjera. Dhe në fundë thamë ka për gotën, edhe ekipit që e kap gotën ma shpejt e që fitojnë. A e keni provu që të lojnë a herë kështë në shpejt? Jo, unë e kom provu. Unë jo. Experience. Shofim. Shufta, lojës, halo pa fillu loja, ashtë. Qfarë, trisnije. Okej, a e një gotë i në pozicione? Gotë. Okej. Ka për gotën? Hajgore, hajgore, hajgore. Shre bukur ke zhja, ashtë me të porë, wow! Ke zhja... Tret të që e zhmanje. Ajo gjënëse. Je, hajde, hajde, përbujnë arruen të amë, që hajgore, përbujnë ashtë në sotë. Hajgore, vëndë të amë. Sa përnesh do t'mi thonë ble, ka për dorën, a kukën? O, dhe... Hajde, ka për kukën, ka për dorën, ka për kamën, ka për shpinën, ka për gjëjnët, ka për gishtët e kamës, ka për shpinën, ka për gotën. Bravo! Hajgore, vona, të shkojmë për detin, e ne ta shvazhdojmë të tja tek loja e radhës. Të dashur shikues, loja e fundit është tani gati, edhe për momentin, rezultati është në të mirë të detit 3-2. Në mali... Ja, me bu me u barazu shtës dhjënë. E buna një lojt tjetër tani. Shpotat, edhe fjumë mëre. Mali, a menën një që kënemi barazu, a... S'kena menem, në veprojna. Loja radhës është me topat të cilët duhet me përfundu në kartonin e vezëve. Topi duhet me prek mas pari në tavolin njëherë ose dy ose dushër, po duhet me prek në tavolin për me përfundu në letrën e vezëve. Përfaqësues? Miftari. Miftar, hajde. Hajde, shtona. Ja, njës luftës halepa. Halepa e njës loja. Nësë përfundon jashtë, aja nuk numrohet. Ati jashtë nuk numrohet, edhe topat që përfundojnë mbi topa nuk numrohen. Vesh du me ditë diçka. Hajde, falj. A jem me topa njëjtë, qëtot? Numrëja? Numri, sasia i topa vesh njëjtë. Miftar, s'ka lidhe të mëshe i pari, si lënë vend. Po, për një herë kini me gjujtë. E dhëtë me harë gjujtë qëto krejta? Po. Tash ndash gutëni, ndash mësu gutëni, është do të të ketë lufta për një herë. Regjia për të gutënu. Prit, për 3, 2, 1. Hajde. Hajde, Miftar, bravo. Okej, Miftari vëdet me një top. Shqipdora me një. Miftari me 2. 2 me 2. 2 me 2 rezultati. O, Miftar s'pja të i. Asë një, nësë fëtuja që lu. 3 me 2. Bravo. Hajde. Junar. 4 me 3, 4 me 4. Pes me kote. Një tjena. Bravo! Pes me pes, gjasht me pes. Bravo! Shtot, gjasht. Shqipdona, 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 Shqipdona. Ajde, ima të punat. A u kry loja? Jo, jo, të gjithë të topa, dush mi kryket. Bravo! Bravo! Fitore! Bravo! Rët, sa është rezultati? 2, 4, 6, 8, 10, miftari përde rezultati, 4, 6, 7, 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
të që dashur shikues për herë të parë në histori të emisionit Malandet. Parazim. Tashë na të gjithë të lumë të... Jo, fitu e si jam unë. Ej, faleminderit shumë, unë më knoqë që bashkët që u kanë kështë emisioni më e mirë. Kërkush me thonë ma ke bu me hile, ma ke bu me hile. Gjithë të bëqeshur. Faleminderit. Gjithë të lumë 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 Deti, ishte e knatësim një pasë në mision. Faleminderit shumë dhe ju me. Faleminderit që ishte shumë të. Mali? Në knatësim në mal. Faleminderit shumë. Sa ka me shku bitcoini? Nëse shkon të nalt, këna me shku shumë nalt. Me bo me ratë të poshë, këna me ratë 50. Të përzja, përpjedzja, për sa? Për momentin jena në akumulim. Kështë që mundet me na u bodhe një pullback, edhe një arë me ronë 50, mësë rezikoni për momentin. Për momentin dhe me najtë, me thonë, me i fshi aplikacionet? Jo, vishme e këshyrë me së ditë, edhe dy javë të arëshme jena në akumulim. Vish dhëtë me këshyrë. E tani mas dy javë e qa? Brenda është në dy javë të arëshme vendosët. Dhëtë mu ufry qirat? Mën është me blej tani në qatë rrju se bim poshtë edhe bosh gati për nalë. A, pas ka me valo?